se përnuset, po dje kur biseduam bashkë për këtë ditë, më tregove disa gjëra interesante edhe për ditët e krushqive që bëheshin atë kohë. Në ditën e verës, si bëhej, si organizohej? Jo, më bukur e kemi tek sy të Hasimes. Nuk e di ai filmi, e keni parë që gjithë është luajtur pikërisht në Kalanin Elbasanit. Se dilnin për ekskursion, më fal, se jam si më e madhe prandaj thash. Dilnin për ekskursion dhe familje. Shikoje vajzën për shembull tek familja mia ku jam unë. Sa vajzën mirë mbetej ashtu dhe i thoshte dikujt, miku të vet, e kanë të rregulluar vajzën? Si janë, sepse dikur bëheshin më parë fejesat, shikoheshin familjet, pastaj fëmia. Nuk ishte me sy, e pe dhe e mora. Në qovë se nuk donte familja, ti përshtate e asaj familje, nuk e bënte. Dhe këshu hitë të sy dhe shikonte. Shife sa e bukur e kata, ta kërkojmë për mdjalin ton, këtë dhe dërgonin, mblesin që ishte parje më shumë. Ishte vendi i përshtatshëm për të parë familjarisht. Për të parë se visheshin bukur. Që bashkonte çifte. Do të thënë një vajzë e cila nuk gjatë gjithë kohës ishte konsideruar si fëmijë, mbas moshës 14 vjeç, sepse atëherë kanë qenë martesat e hershme, presupozoi që kjo vajza zbukuroja të ditë, lye pak me buskuq, kemi parë atëherë Hasimen që po e rregullonin tamam, se do të shikoj për të blera kullore dhe i shkrija kulloria rrugës, sepse po e shikonin gjithë rrugës me bukurinë e saj. Dhe pastaj aty fillojnë ato pëlqimet dhe kërkesa. Do të thënë ishte edhe një ditë ku ku bashkonte çiftet, një kështu dalje nga pedonalia e xhiro. Për ta parë në bulevard, siç kam qenë dikur të paktën me të dëgjuar edhe në Tiranë. Po, xhirot e kam arritur unë atë gjë. O e ke kam thash me të dëgjuar, po gjithsesi ka qenë. Po të bëjë xhiro nesër pas nesër të vinin 3-4 ditë të thrisnin atje, të prisnin këtu atje. Për si sot me një follow. Po. Tani është më thjesht, saqë po. Është më thjesht, bërin më thjesht, me dalon në Instagram. Nuk bën ecje, nuk lodhesh fizikisht.